e Shqipërisë nuk ka asnjë kërkesë për heqje imuniteti, sepse as deputetët dhe as ministrat në Republikën e Shqipërisë nuk kanë imunitet. Ka një kërkesë ose dhënie autorizimi për një masë sigurie. Për të qenë të saktë, tani e bëre gafën, mbaje, po dhe sqaroni të gjithë ata me të cilët flisni. Nuk ka kërkesë për heqje imuniteti. Sa i përket një kërkese për dhënie autorizimi, zotrote, si antar i atij këshilli i emëruar nga zoti Peleshi, si kryetari i këshillit, jeni njoftuar sikurse jam njoftuar edhe unë në datën 23, ora 10:00, për të vijuar me mbledhjen. E dyta, të gënjesh është edhe profesion sot dhe ju e ushtroni këtë profesion në mënyrë shembullore. Thatë që ka një vendim të Gjykatës Kushtetuese 8-0. A mund ta kem atë vendimin tënd, se unë di dhe publiku di, ja ku i keni dhe gazetarët aty lart, që nuk ka një vendim. Dhe sa i përket 8-0, po, ka një vendim 8-0 në leximin pa jurisprudencë, sepse nuk ka prodhuar jurisprudenca e vendim, 8-0 që thonë që GJKKO-ja ka ndërhyrë në kompetencat e kryeministrit. Të dyja palët, zoti kryetar, ka një zhurmus në sallë i cili duhet trajtuar sipas rregullores. Ka mundësi, ju lutem, zhurmusi të bllokohet, lëshimin e valëve të pakontrolluara? Faleminderit. Pra, ka katër antar të Gjykatës Kushtetuese që kanë thënë që ka ndërhyrje, por kjo ndërhyrje në kompetencat e kryeministrit dhe të parlamentit duhet të adresohet nga Gjykata Kushtetuese. Janë dhe katër të tjerë që thot ka ndërhyrje në kompetencat e kryeministrit dhe të presidentit dhe të parlamentit, por kjo duhet adresuar nga ligjvënësi kushtetues. Pra, të dyja palët, 8-0, thonë që ka ndërhyrje në kompetencat e kryeministrit, të parlamentit, të presidentit, por nuk ka rënë dakord sa i përket mënyrës se si zgjedhet. Katër thonë të zgjedh parlamenti dhe katër thonë ta zgjedhi vetë gjykata. Ne presim me kërshëri dhe unë e kam bërë dhe të enjten e kaluar, kur ju ishit në udhtim, i kam bërë thirrje Gjykatës Kushtetuese që brenda afatit përcaktuar në ligjin e vet organik të na vërë në dispozicion, edhe pse nuk jemi në kushtet e një vendimi me jurisprudencë në kuptimin e mirëfillt, pra me një vendimarrje, jemi në një vendim pa vendim, ne do ta lexojmë me vëmendje se ç'kanë gjetur antarët e Gjykatës Kushtetuese. Dhe prandaj, në vijim të komunikimit për këtë çështje, dua që t'ju informoj edhe ju, edhe pse jeni informuar publikisht, se ju keni një problem shumë madh. Ju merrni kompetenca që si keni. Ne vim me një propozim, del zotrote dhe thua, keni sjell një projekt ligj antikushtetues. Kush je ti që e thua që ky projekt ligj që kemi sjellë është antikushtetues? Kush je ti? Ti shprehu me vot, zotri. Ti shprehu me vot. Sa për nismat tona, as të kemi marrë në herë dorë, as nuk të marrim në herë fare në RFN, ne do të vazhdojmë nismën tonë. Është një nismë e cila garanton parimin themelor të ndarjes së pushteteve në një republikë tejet pastër parlamentare. Është e papranueshme përpjekja e një pushteti për të pezulluar një pushtet tjetër. Dhe ky është një prej elementëve thelbësor në ndarjen e pushteteve. Dhe ne kemi thënë shumë qartë që qoftë presidenti i Republikës, qoftë avokati i popullit, antarët e Këshillit të Ministrave, antarët e Gjykatës Kushtetuese, Kryetari i Kontrollit Lartë të Shtetit nuk mund të pezullohet. Ndërsa këtu duhet ta themi shumë qartë. Është kjo mazhorancë, është kjo parti politike e cila ka vazhduar dhe ka të njëjtin qëndrim për çështjet që lidhen me drejtësinë. Dhe për t'ju dhënë një shembull të diferencës shumë të madhe, shumë të madhe mes nesh edhe jush. Imagjinoni sikur ngjarja e ndodhur ndaj familjarëve të një deputetje të Partisë Demokratike t'i kishte ndodhur njërit prej anëtarëve të kësaj salle këtu. Imagjinoni, ju do të kishit ardhur këtu sot, do të kishit bllokuar foltoren, do të bërtisnit në burg, arrestojeni, është grup i strukturuar kriminal, se vllai dhe motra, ç'punë ka motra, se ç'bën vllai në kuptimin e ligjit, dhe nuk keni për të dëgjuar as sot, asnjëherë tjetër një deklaratë nga ne këtu, se na doli narkosi i familjes tuaj, a, kështu i bie me gjuhën tuaj, me atë gjuhën e turpit, me atë gjuhën që s'ka lidhje me politikën, a i shkreti ti, shtoj edhe një në tjetër, edhe e qan atë punë, shtoj edhe një në tjetër, po unë po flas për, unë po flas për parimet dhe ti vazhdon me të njëjtën. Nuk do bëjmë në asnjë deklaratë, zoti kryetar i grupit Partisë Demokratike, as për rastin fjalë, me që narkosin e pasketit brenda shtëpisë tuaj, por për t'u rikthyer tek tema. Tema është e qartë. Në Republikën e Shqipërisë nuk mund, sipas frymës së kësaj kushtetute, të pezullohen autoritetet kushtetuese. Kurrsesi, ndërsa e drejta për hetim penal, për masë sigurie se na e bëre imunitet zotrote, është një e drejtë e pakufizuar e pushtetit gjyqësor. E me që ma përmende një mik shumë të vyer të Shqipërisë, si David McAllister, unë mendoj që ndër gjërat kryesore të atyre që tha David McAllister, kryetar ndër shumë vite i Komisionit Politikës Jashtme të Parlamentit Evropian, është ajo që ju kërkoj ju, e ua tha ju, protestat e dhunshme janë të papranueshme në një demokraci funksionale. Thirrja ime përsëri sot është ndaj jush dhe ndaj atij që urdhëron dhe stërvit dhunën, përdorimi i fëmijëve nën 18 vjeç për të goditur me molotov punonjësit e policisë së shtetit, institucionet e Republikës së Shqipërisë është e papranueshme për një parti e cila është anëtare e partive popullore europiane. Dhe besoj që David McAllister tha dhe diçka tjetër që ju që jeni këtu duhet ta kuptoni, nuk e takoj Sali Berishën. Imagjinoni, këta nuk i takojnë as vetë aleatët e vet. Këta. Dhe sa për akuza korrupsioni duhet të jemi të qartë. Akuzë për korrupsion sot e keni aty në mes të jush, kryetarin e partisë tuaj. Dhe e fundit se me që sapo je kthyer dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e mban mend ç'bërtisje këtu me 23 janar. Bordi i paqes, ta harrosh! Edi Rama nuk do të shkojë dot ku? Ti e ke thënë aty. Merre procesverbalin. Merre procesverbalin. Merre procesverbalin. Edhe dhe mbani telefonat ndezur, mbani televizorët ndezur në orën 16:00 kryeministri Rama dhe presidenti Trump së bashku në mbledhjen e parë të Bordit Paqes, aty ku i takon Shqipërisë të jetë, o gaz, atje, atje. E ju s'ju erdhi as McAllisteri deri ke partia, mirë që mori Jorida Gahlerin e solli aty se do kishin ngel bosh.